Megjithatë, ky projekt është shumë i bukur, ka një kritik shumë të madhe, që është bërë pagar. Përse a mund të ishte edhe më i bukur projekti dhe më i madh dhe më luksoz, nëse mund të ishte bërë me garë? Se s'është bërë me garë? Ka një legjislacion në Republikën e Shqipërisë, është ligji për investimet strategjike që përcakton mënyrën se si investitorët vin me propozime konkrete për zhvillime turistike, për zhvillime urbane në gjithë Republikën e Shqipërisë, në gjithë vijën bregdetare dhe është ligji investime strategjike që përcakton procedurën. Kjo procedurë është jo vetëm respektuar, por respektuar me një skrupulozitet maksimal nga grupi negociator. Pra, jo vetëm ekziston një ligj për mënyrën se si është proceduar në këtë rast, po janë të gjitha parashikimet ligjore se si duhet të synojë shteti të ketë përfitimin maksimal dhe si duhet të synojë shteti të ketë garanci që projekti të ndodhë, të financohet siç duhet dhe siç e thash, barrën e financimit e ka ekskluzivisht privati. Gjithsesi kjo mbetet pagar sepse mund të ishim referuar një ligj tjetër, siç është ligji i prokurimit publik. Atëre, në vend të investitorit strategjik. Ligji për investime strategjike është një ligj se e dëgjoj shpesh, dëgjova shpesh dhe në komisione dhe zëvendës kryeministra e sqaroi shumë mirë. Ligji për investime strategjike është një ligj që është në përputhje me të gjitha parashikimet e Bashkimit Evropian, të gjitha parashikimet legjislative për promovimin e investimeve dhe thithjen e investimeve të huaja. Është një ligj që është në zbatim prej vitesh në Republikën e Shqipërisë dhe nuk duhet fare të surprizohemi për këtë idenë që pse nuk u bë një tender publik, këtu nuk ka para publike që hidhen në një projekt. Dhe kjo është nocioni kryesor që do të thotë projekt akoma më i mirë. Atëre, duhet kuptojmë që në këtë rast bëhet fjalë për një zhvillues i cili ka kredenciale shumë të forta, qoftë nga pikpamja financiare, qoftë nga pikpamja teknike, qoftë nga pikpamja e suksesit në projekte të ngjashme. Dhe kur them për sukses projekte të ngjashme, kam fjalën në projekte në mesdhe, në Europë dhe jo vetëm në lindjen e mesme ku reputacioni padyshim është i provuar. Ju thoni që është shumë i fortë financiarisht. Në fakt në kontratë ai do të investojë 80 milionë euro të vetat dhe do të marrë 80 milionë euro me kredi. Atëherë, mi përmendni vetëm fazën e parë. Fazën e parë, po. Atëherë, sepse investitori privat ka disa mënyra për ta financuar. Janë 2 miliard. Pa 2 miliard është totaliteti i zhvillimit të projektit. Ja u them unë ku i ka 2 miliard. Po. Vetëm në 5 vitet e fundit grupet e drejtuara dhe nën pronësinë e zotit Alabar kanë investuar 15 miliard euro. Pa dyshim, investitori privat ka të drejtë që të gjenerojë të ardhurat financiare edhe përmes palëve të treta, përmes garancive, kredive financiare që mund të ndërmarrë. Ajo që është e rëndësishme të kuptojmë është që shteti, duke qenë bashkëaksioner, ka veton për këto vendimarrje që quhen të rëndësishme. Është e rëndësishme të kuptojmë që toka nuk mund të vihet kolateral, prona shtet nuk vihet kurse si kolateral, nuk është e lejuar në kontratë të bëjë këtë gjë. Dhe është e rëndësishme të kuptojmë që për çdo financim nga palë të tretë, shteti ka veton dhe duhet shprehet për ligjshmërinë e preardhjes së këtij financimi. Përmenden shpesh, jo po është një mekanizëm për pastrim parash të tjera si këto. Ka qenë pikërisht diligjenca e grupit negociator për t'i paraprirë çdo risku të tillë që ka vënë dispozita në kontratë që jo vetëm respektohet ligji jon që është totalisht në përputhje me Bashkimin Evropian për luftën kundër pastrimit të parave, por respektohen edhe sanksionet ndërkombëtare të BE-s dhe të SHB-s për sa i përket financimit edhe blerjeve në këtë kompleks. Ajo që kam dëgjuar unë për kritikët e këtij projekti është se këtë projekt mund ta bënin fare mirë dhe investitorët shqiptarë, sepse ata kanë 80 milionë euro për të investuar dhe pastaj për të marrë me kredi. 80 milionë euro duhet ta kuptojnë dhe publiku. 80 milionë euro është thonë që është gatishmëria, është gatishmëria imediate që ka që në fillim, që në momentin që sovrani vendos që po, ky është një projekt që meriton të ketë votën e parlamentit dhe vijon pastaj faza e zbatimit të kontratës, ajo është gatishmëria e vet investitorit për të thënë po, un kam dhe paratë e mia për ta bërë këtë gjë, madje për tek kësaj ka dhe garanci financiare nga partnerët të tretë që ta çojë deri në fund procesin. Shumë njerëz pyesin me të drejtë, është shumë e madhe, a do bëhet, a do mbeti përgjysëm, se është shumë e madhe, nuk e dim çfarë ndodh me çmimet e pronave të paluajtshme në tregun ndërkombëtar. Ka prandaj theksoi edhe një herë shteti ka vendosur që këtu as mos shesi tokën, as ta japi gjithë portin. Përkundrazi, të ruaj ajo që është infrastrukturë publike dhe e hapur për publikun, dhe të jetë bashkëaksionar, në mënyrë që në çdo vendimarrje shteti ka veton dhe mund të thotë stop, këtu kemi një paqartësi, këtu kemi një pasiguri financiare apo teknike dhe projekti ridimensionohet duke qenë ortaku shtetror në krye të vendimarrjeve të rëndësishme.